Dështojnë bisedimet të mes administratës gjithësore dhe qeveris, sindikata administratës paralimron rikëthimi dhe radikalizimin e greves. Nga dite nësërme, deri më 25 maj administrata do të meret vetëm me lëndët urgjente, duke bojkotuar të gjitha punë tjera. Ndrysha administrata në fjalë me sjera shkërkon rritjet të pagës dhe këthimin e orarit prej 7.30 dheri në 15.30. Gjendja në gjikatën dita ditës është duke eskaluar gjithë një e më shumë. Pak në e cijet dhe doguorit, sidomos kur umiratuan rritjet e pagës shtesë tek gjykatësit, të ligjit për pagën të prokurorëve dhe të shërbimit të prokurorëve, ndërsa eskaloi në momentin kur Këshilli i gjyqësor vendosi që nga muaji mars të llogaritet pagesë shtesë prej 35% tek gjykatësit. Deri gjatë ditës së sotme Ministria e Financave nuk ka shqirtuar këtë propozim të qeverisë dhe për këtë shkak greva do të vazhdojë nga dita e nesërme tha Terpedianovski, kryetari i Këshillit të grevist. Derisa nuk forcojnë kërkesa tona jemi në gjendje të i radikalizojmë hapa ton, u shprej Borqe Mirqevski, kryetari i shëqatës administratës gjithësore. Administrata gjithësore dhe komë parë në shenë revolte ka bujkotuar punën, por vetëm disa orë në titë.